Hello, our lesson for today is The World Around Us. So open your books at Module 8. Pra tema për sot, bota për rreth nesh. Hapni libra tek moduli 8. The first exercise, write down the words and I will translate them. So these are animals. Pra tek ushtrimi një shuan një fjallë dhe unë të përkësej. Crocodile, krokodil. Whale, balen. Giraffe, giraffe. Hippo, hippopotam. Cheetah, gatopardi, lion, luani, thin, I dobët, scary, I frikshëm. Pra dy të fundit janë bimra që përshkruajnë kafshët. Exercise 2, listen and match, then sing. First, we will go on with the look box. Here we have the comparative form of adjectives. Pra para se të vazhdojmë me këngën, do të shikojmë tabelën shiko. Këtu kemi shkallën krahasore të mbiemrave dhe unë kam shkruar rregullat for comparative, pra rregullat e shkallës krahasore. So the first, I pari. Most one or two syllable adjectives take er in comparative. Pra shumica e mbiemrave një ose dy rrokësh marrin er-ën në krahasore, pra është rregulli I parë. Për shembull, fast, faster than, I shpejt, më I shpejt se, long, longer than, I gjatë, më I gjatë se. Pra marrin er. Bimrat e shkurtër. Adjectives ending in e et are bimrat që përfundojnë me e I shtojnë vetëm r. Example, nice, nicer than. I këndshëm, më I këndshëm se. Large, larger than. I madh, më I madh se. Pra shtuar vetëm r sepse përfundon vetëm me e. One or two syllable adjectives ending in y, drop the y, change it into I and add er. Bimrat një ose dy rrokësh që përfundojnë me y, e heqim yn, pra e rrëzojmë, e kthejmë në i dhe shtojmë er dhe e gjim baresa del i er. Example, pretty, prettier than, e bukur, më e bukur se. Funny, funnier than, pra gazmore, më gazmore se. Pra sheqyr ju është bërë i er. E katërta, one syllable adjectives ending in a consonant between two vowels, double the final consonant and add er. Bimrat një rrokur që përfundojnë me një zanore ndërmjet dy bashkëtingëlloreve, të fishojmë bashkëtingëlloren e fundit dhe shtojmë er. Për shembull, fat, fatter than, pra I qëndosh më I qëndosh se. Pra është dyfishuar t-ja është një zanore ndërmjet dy bashkëtingëlloreve. Big, bigger than, e njëjta gjë dhe këtu. 5. Longer adjectives take more before the adjectives. Tani kemi mbiemrat e gjatë, pra më shumë se dy rrokë, të cilat marrin more përpara mbiemrit, pra nuk shtojmë er, po marrin more. Example, beautiful, more beautiful than. We have also irregular adjectives, gjithashtu kemi bimra të pa regullt. Example, good, better than, I mirë, më I mirë se sa, pra nuk kanë marrë era ose more, por kanë ndryshuar formën e tyre. Bad, worse than, I keq, më I keq se sa. So these were the comparative rules. Let's go on with the song. You have to match the pictures to the parts of the song. Pra do të lidhni dhe figurat me këngën. Pra për cilën kafsh bëhet fjalë në secilën strofë. So we love animals, ne I adhurojmë kafshët. Animals, animals, we love animals. Some are small, thin or fat. Animals, animals, we love animals and some are short, slow or fast. Kafshët, kafshët, ne I adhurojmë kafshët. Disa janë të gjata, të dobta ose të shëndosha. Kafshë, kafshë, ne I adhurojmë kafshët. Disa janë të shkurtra, të ngadalta ose të shpejta. Cheetahs are faster than lions, but lions are bigger than cats. What about dolphins? Are they small? Are they smaller than whales? Yes, they are. Yes, they are. Gatopardët janë më të shpejtë se sa luanët, por luanët janë më të mëdhenj se sa macet. Si thoni për delfinët, a janë ata të vegjël? A janë ata më të vegjël si balenat? Po, ata janë. Po, ata janë. Pra këtu kemi dhe disa mbiemra në shkallën krahasore me er. Hippos are fatter than crocodiles, but crocodiles are scarier than bats. What about giraffes? Are they tall? Are they taller than us? Yes, they are. Yes, they are. Hippopotamët janë më të shëndosh se sa krokodilët, por krokodilët janë më të frikshëm se sa lakuriqet e natës. Po gjirafat, a janë ato të gjata? A janë ato më të gjata se ne? Po ato janë, po ato janë. Animals, animals, we love animals. Some are tall, thin or fat. Animals, animals, we love animals and some are short, slow or fast. Kafsh, kafsh, ne adhurojmë kafshët. Disa janë të gjata, të dobta ose të shëndosha. Kafshët, kafshët, ne adhurojmë kafshët. Disa janë të shkurtra, të ngadalta ose të shpejta. Pra kjo ishte kënga I lidhni me figurat kafshët.
Look at activity 2, ask and answer with your partner. Pra të kushtimi 2, do të bëni pyetje kthimi përgjigje për kafshët, pra duke përdorur shkallën krahasore. Are cheetahs faster than lions? Yes, they are. And for homework, you have to make sentences with the adjectives at the look box. Detyrë shtëpie, fjalime mbi emrat, pra tek kutia shikoj.